Në portin e Durrësit, në afërsi të barkave të peshkimit, është gjetur i mbytur në ujë një shtetas i seksit mashkull, thuaj ndër të tjera në njoftimin e ditës së diel të bluve të qytetit bregdetar. Ka qenë një telefonat që ka sinjalizuar policinë kufitare dhe efektivet e saj janë vënë në lëvizje duke nxjerr nga uji trupin pa jetë të një të riu rreth të 25-tave, i cili është gjetur në basenin ujor të portit detar. Dyshohet se është një emigrant nga vendet e lindjes së mesme. Në një foto të bërë publike, viktima shihet me një çantë shpine në kuriz në përpjekje për t'u larguar nga Shqipëria. Në trupin e viktimës nuk janë gjetur shenja dhune, ndërsa trupi ka qenë i padekompozuar. Mësohet se i riu ka tentuar që të kalojë ilegalisht në drejtim të Italisë, por në rrethana të paqarta nuk dihet se si është mbytur. Porti i Durrësit shihet si një trampolin për refugjatët të ardhur nga vendet e lindjes së mesme, të cilët synojnë kryesisht Italinë dhe Gjermaninë. Ky nuk është episodi i parë që ka si protagonist këta të rinj, të cilët jo vetëm janë kapur në përpjekje për të kaluar ilegalisht nga vendi ynë drejt perëndimit, por kanë humbur edhe jetën në kërkim të një jete më të mirë.